Eurosocialistët e Matit kanë protestuar paqësisht të dielën që kaloi në Suç në mbështetje të fermereve të Luginës, duke kërkuar nga qeveria dëmshpërblim për ta, pasi sipas tyre strukturat shtetërore nuk kanë vënë në funksionim sistemin vaditës në rreth. E pranishme në këtë protest ishte dhe kryetaria Eurosocialiste e Shqipërisë, Elisa Spiropali. Dhjetra eurosocialistë të Matit kanë protestuar dje paqësisht në fshatin Suç në mbështetje të fermerëve të Luginës së Matit. Të mbështetur nga kryetaria e Freshit të Shqipërisë, Elisa Spiropali, ata i kanë bërë thirrje qeverisë të marrë masa për dëmshpërblimin e fermerëve dhe të penalizojë autorët e abuzimit me fondet e këtij kanali. Në protest, me ta janë bashkuar edhe fermerët, të cilët thanë se kanë protestuar dhe herë të tjera dhe zëri i tyre nuk është dëgjuar nga strukturat shtetërore. Komuniteti Suçit, në qofë se do mbështetje, rinin e ka këtu, për problemet që ka. Qofë se nuk du në oksigen, të rinë është pa ujë, pa si zho. Kjo problem madhor, po problem jetik, o problem për komunitetin, o problem për gjithë Luginën e Matit. Kanali i Kloshit është vepre dytë në rrëth e Matit, pas hidrocentraleve. Nuk është përqendru, o thuhet që është bëj investimi 1 miliard e 200 milion, po ky investim ka shku kot. Për vetë faktin, sepse sot u dëq Luginë e Matit. Ndërko, kryetari Freshit Mat, Ilirian Neziri, pohoi se të rinjt e këti rethi, kryesisht ato të Luginës e Matit, janë të detyruar të protestojnë, sepse mira hektar tokë kanë betur djerë. Shqetësim i vërtet për banorët e gjithë Luginës e Matit, metët mungesa e ujit vaditës. Dhe kjo vjen si pasojë mos funksionimit kanalit Klosit, i cili shtrihet për një gjatësi prej 20 km dhe mbulon rreth 1200 hektar tokë. Unë nuk e kuptoj si një kryeministër mund të presë shiritin e një vepre që është jashtë funksionimit, sepse para zgjedhjeve ai preu shiritin për inaugurimin e kanalit dhe sot kemi fakte që diku 500 metra nga këtu kanali është i prishur plotësisht dhe nuk kalon asim pikë ujë. Banorët duhet dëmshpërblehen për gjithë dëmin që u ka kriju mos funksionimi i kanalit, për mos funksionimin e sistemit vaditës. Problem tjetër është edhe për banorët e bazit, që kanë rezervarin që edhe aty janë investu mbi 800 milion euro dhe është prap jashtë funksioni, mbulo rreth 800 hektar tokë edhe ai. Ne kemi ardhur në mbështetje të banorëve të zonës. Kryetarja e Freshit Elisa Spiropali tha se të rinjt kanë vendosur të protestojnë për të sensibilizuar qeverinë, pasi dëmi është shumë i madh. Shteti duhet të kompensojë fermerët për dëmin e shkaktuar, nënvizoi Spiropali. Ka një vit e gjysëm që është inauguruar kanali vaditës për Luginën e Klosit, është inauguruar një kanal i cili, siç e shihni dhe vetë, nuk funksionon, i cili nuk mund të sjell ujë për të gjithë Luginën në mënyrë që banorët që janë këtu të mund të prodhojnë dhe të jetojnë me punën e tyre. Të mos mundesh të sjellësh as ujë në këtë zonë është një krim që bëhet kundër banorëve të këtyre zonave. Ata nuk kanë asnjë mënyrë tjetër jetese përveç se të punojnë tokën e tyre dhe të marrin frytin e punës tyre. Është një tallje me të gjithë banorët e zonës që kryeministri vjen këtu, inauguron për zgjedhje, pra për fushat elektorale, një kanal i cili nuk është funksionues dhe nuk sjell asgjë për këta banor. Punët në Shqipëri nuk bëhen që të shërbejnë qytetarve, por bëhen që ato punë të vidhen her pas here. E njëta gjë ndodh me rrugët, e njëta gjë ndodh me tunelet, me kanalet vaditëse, me ujësjellësat e me radhë. Pra prona publike në Shqipëri vidhet. Autoritetet e bordit të kullimit MAT, përmes prononcimeve në MAT televizion, kanë mohuar abuzimet me fondet e kanalit vaditës të Klosit dhe janë shprehur se vitin e ardhshëm do të kryhen të tjera investime.